Ju përshëndes të gjithëve nga hapësira e intervistës, prezantoj më njëherë të ftuarin e ditës, transmetimi tonë të drejtë për drejtë përmes një lidhjesh Skype, i bashkohet dhe nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Petrit Vasili. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne, zoti Vasili. Përshëndetje, faleminderit juve. E nisim bisedën së bashku me një koment të parë për atë që ndodhi ditën e djeshme. Kuvendi ka shkarkuar presidentin Ilir Meta me 104 vota pro, si e pat ju, a e prisni të më pas prekim dhe deklaratat që pati ditën e sotme kreu i shtetit? Nuk pata asnjë surprizë në atë që ndodhi, pasi ky parlament batakqish, i cili ka pasur kurajon të votojë projekte të tmerrshme të cilat i humbasin dhe i grabisin financave publike qindra milion euro dhe i varfërojnë shqiptarët të cilët luftojnë për bukën e gojës, nuk e kishte absolutisht problem që të bënte një votim të çmendur, antikushtetues, që s'ka asnjë lidhje, duke u nisur e duke rikthyer nenin e agitacionit dhe propagandës, nenin e famshëm 55. Për ju që jeni mjaft të rinj dhe nuk e mbani mend, ishte ai nen dhe ai ligj i cili dënonte njerëzit për opinionet, për bindjet edhe për mënyrën se si ata flisnin retorike. Pasi dje ne pam se si një maxhorancë, ç'të themi, një grup njerëzish nuk ishin zot të artikulonin qoftë dhe një shkelje vetëm të Presidentit të Republikës, por ishin shumë të merakosur që Edi Rama ishte shumë i mërzitur nga deklaratat e Presidentit të Republikës në mbrojtje të votës së lirë dhe të standardeve të zgjedhjeve. Sa i takon retorikës, sepse u gjykua për retorikën, për opinionet, jo për veprimet, ndërkohë që Presidenti i Republikës përgjigjet apo merret në shqyrtim veprimtaria vetëm për veprimet e tij kushtetuese të cilat janë dhe materializohen me dekretet e tij. Pra presidenti flet, veprimtaria e presidentit flet me dekrete. Nuk ishin asnjë të vetëm, por morën deklarata. Ç'të takon deklaratave? Deklaratat kampioni i deklaratave agresive, vulgare, banale, të fllihura në kuptimin plot fjalës, është dhe mbetet Edi Rama në Shqipëri. Në rast se do të bëni një kolazh të këtyre deklaratave, do të kuptoni të gjithë ju që standardin e politikës së fjalës së ndyrë, të fjalës së fllihur në politikën shqiptare e ka futur për fatkeq Edi Rama. E në rast se mund të njihet një merit e zezë Edi Ramës, se merita të bardha nuk ka pikërisht që ka futur këtë standard të fllihur në politikë. Dhe kurdoherë që të gjithë flasin dhe kundërshtojnë Edi Ramën, apo nxjerrin pa aferat e Edi Ramës, apo denoncojnë krimin zgjedhor i cili po ndodhte, që përpara se fletët të futeshin në kutinë e votimit, e vazhduan edhe ditën e votimit, në këtë rast, ky është gabim, kjo është një retorikë e gabuar. Me pak fjalë. Dje këta 120 maskarenj shënuan një ditën më të zezë të pluralizmit shqiptar për sa takon parlamentarizmin. Parlamentarizmi dje ka marrë një dam shëmtie, të cilën unë shpresoj që muajt që vijnë do bëjnë pamundur për të rikuperuar e për të krijuar një parlament vërtet pluralist, por dje themeli i Republikës tonë, që është parlamenti, pasi ne jemi republikë parlamentare, për shkak se u ndodh në duar të tilla të fllihura, të këtyre baktive që Edi Rama u kishte hedhur nga një kockë që ta lpinin e të votonin si budallë, por ama shënuan një standard shumë të rrezikshëm dhe vërtet e kanë turburuar rënd Shqipërinë përpara botës, për atë çka votuan, për mënyrën si votuan dhe për çfarë demonstruan në atë sallë. E përdhosën, por është mirë që shumica e mirë e tyre nuk do qasen në atë sallë të parlamentit dhe do të kujtohen gjithkohon si fytyra të cilat e bën pisat parlament dhe dolën e s'do të hyjnë më kurrë. E qartë. Dua të ndalim në këto çaste edhe tek konferenca që zhvilloi ditën e sotme presidenti Ilir Meta me gazetarët. Dua t'ju pyes si u ndjet kur ai tha se e gjithë kjo që ka ndodhur është një turp edhe për faktin se edhe ju, por edhe Partia Demokratike dhe deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim dogjët mandatet, apo jo, pasi duhet kemi gjithmonë parasysh se opozita e re parlamentare rrjedh nga listat e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe nga Partia Demokratike. Cila është opozita e re parlamentare? Janë deputetët që kanë votuar pro shkarkimit të presidentit. Unë besoj që për konferenca e shtypit e presidentit Meta kishte një thelb krejt tjetër. Dhe unë jam vërtet i miqësisht e mi çuditur që
ju nuk ju ka bërë përshtypje se si Edi Rama varte banere gjigant që s'ka ndodhur në historinë e Shqipërisë kundër presidentit të Republikës. Mirë, unë nuk i ka përfunduar akoma pyetjet për konferencën që pati presidenti Meta. Thjesht doja ta nisja për atë që ju drejtoi juve. Së dyti, pat një vit, një prej shumë viteve vërtet diskredituese që ndodhin atje. Së treti, përse takon çështjes mandateve si një veprim i cili nuk rezultoi efikas, nuk kam ndërmend të bëj komente të tjera të mëtejshme, por do të mbetem tek ai moment shumë i rëndësishëm që masakra zgjedhore që para tha presidenti i Republikës dhe për të cilën bëri gjithçka mundi, e denoncoi, po bëri gjithçka mundi për ta parandaluar e për t'ia lajmëruar publikut, ndodhi. Pra, gjithçka, çdo shqetësim që presidenti pati, u verifikua dhe presidenti pati drejt. Dhe e gjithë retorika e presidentit, sepse retorikën kishte presidenti në dorë, nuk ishte ligjet e kuvendit, ligjet i bënte ky kuvend, provoi qartësisht që presidenti duhej falenderuar publikisht që i kishte ndjeshmëri kaq lartë për këto shqetësime, dhe kurrë në kurrës, ata që kryen masakrën zgjedhore, të parathënë nga presidenti i Republikës, guxonin të ngrinë kartonin që retorika e presidentit i kishte bezdisur. Po i kishte bezdisur, sepse ai që përpara u tregoi qartë që mekanizmi kriminal kundër zgjedhjeve ishte ndërtuar i tillë dhe duhej ndalur dhe duhej bërë gjithçka. Dhe çdo lloj retorike ishte shumë pak në raport me madhësinë e krimit që po përvijoi. Për të mbetur edhe për pak çaste tek ajo që ju e cilësoni si masakër zgjedhore, asnjë nga institucionet që ju keni depozituar ankimimet kanë parasysh këtu Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve, më pas edhe Kolegji Zgjedhor nuk e ka legjitimuar, le të themi, atë që ju e cilësoni masakër zgjedhore. Çfarë mendon të bëjë Lëvizja Socialiste për Integrim për këtë çështje, duke patur parasysh se e gjitha mbetet në kuadër të një retorike politike, apo jo? Jo, nuk jam dakord absolutisht me ju. Ne nuk e cilësojmë masakër zgjedhore. Ajo është masakër zgjedhore. Dhe aq më tepër kjo është normale të pranohet nga ju si gazetar, sepse ne nuk tham hamendje, ne prum fakte. E në rast se ju, të gjithë bashkë në media, praktikisht mediat, ju nuk keni drejt më të hyni as në kuvend. Praktikisht ka arudita të jeni më të ndjeshëm, e t'i thoni të bardhët zezë. Sepse nuk është që ne cilësojmë 910.000 të dhëna personale, të cilat janë evidentuar si shkelje madhore në raportin e OSBE-Odirit. Janë evidentuar si shkelje madhore që kompromentoi rënd zgjedhjet që ishin një shkak i madh për të bllokuar procesin zgjedhor, u evidentua dhe nga misioni amerikan pranë OSBE-s qendrore në Vjenë. Pra, këto të dhëna. Dhe shpërdorimi i shtetit. Me të dhëna ku tabelat e depozituara nga anesë Lëvizja Socialiste për Integrim, me patronazhistin përkatës, bashkë me parat dhe shumat e ndara për çdo person, janë fakte, po marr vetëm 2 fakte, nuk po marr 10 milion euro, që janë parat e taksave tona, e të tuat dhe të mijat, që janë ndarë vetëm 3 ditë të fundit, pa llogaritur qindra mijat e litrave të karburantit ndarë ditë të fundit, pra një shpërdorim gjigant shtetëror, dhe përveç pa fund kërcënimeve që kanë përballëruar gjithë bizneset, po edhe televizionet. Pra gjitha kjo nuk është që ne e cilësojmë masakrën zgjedhore. Është një masakër zgjedhore. Se çfarë vendimi marrin 3 militantë në kas, kjo nuk zhbën dhe mohon masakrën zgjedhore. Pohon qartë që kishte edhe një etapë të tretë të krimit zgjedhor, që pasonte veprimtarin para datës 25, etapë e 2 të datën 25 dhe etapë e 3 konsumuar në këto institucione, të cilat, duke qenë të politizuara dhe të kapura, bëjnë atë drejtësi për të cilën, me qenë se ju keni gjithë një memorie relativisht më të shkurtër nga çdo ta ketë një media, kur unë kam paditur si kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim në vitin 2017, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, që i bëri thirrje policisë të hidhnin uniformat dhe të votonin Partinë Socialiste, që ishte nga veprat më të rënda penale i shkatroi zgjedhjet, dhe u mbyll çështja nga prokuroria shqiptare, është po ky Edi Rama që guxon e flet për retorikën e presidentit. Unë mendoja në atë kohë, dhe them drejt, jam gjendur i vetmuar në atë kohë, dhe i kam kërkuar mbështetjen e medias shqiptare, e cila nuk më është dhënë nga media shqiptare. Media shqiptare me gjithë llojet e budallëqeve, por kjo deklaratë shumë e rëndë, e cila shkatroi një palëzgjedhje komplet, siç ishte zgjedhja e 2017, më krijoi një zhgënjim të madh dhe sot
duke parë që këto liri, në parë liri e medias, sepse unë shikoj që kolegët tuaj që ndrojnë jashtë salat parlamentit dhe protestojnë atje. Por sinjalet dhe alarmet që kjo qeverisje, por zhduk çdo lloj lirie ja dhënë me kohë. E ata që duhet ta përçonin këtë alarm më të madh nga gjithë, duhet ishin gazetarë. Nuk mund të jenë më gazetarë një komunikues të ftohtë, gjoja shumë të paanshëm në pamje, por duhet të jenë militant plot të lirive të tyre. Liria e shprehjes nuk është liria ime vetë. Por, në rast se ju bllokoheni, ju shantazhoni, ju s'keni mundësi të punoni dhe liria e shprehjes time nuk mund të realizohet më. Do të mbetet shumë e kuvizuar me ato mjete të kuvizuara që kemi. Pra duhet kuptoni që duhet thënë zezët bardhët zezë. Jo ne cilësojmë masakrën zgjedhore. Është një masakrë zgjedhore. Dhe faktet edhe pavarësisht vendimeve që partjake që marrin ata. Faktet nuk janë më prona ime, janë edhe prona juaj. Ne kemi bërë publike ato pafund. Se në rast se ju shikoni që në 10 kuti votimi ka 300 votues dhe kuti që 350 vota. Çfarë është kjo? Nuk është masakrë zgjedhore? Ku qenë këta 50 njerëz? Apo nuk mohoni dot që janë kapur se elektronika evidenton. 18 apo 20 vet që votojnë për 300 vet. A është masakrë zgjedhore kjo? Dhe nuk po rreshtoj qindra fakte të tjera. Masakër e cila do kishte qenë skandal në vitin 92. U kam qenë antar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në vitin 92. Ishin zgjedhje shumë vështira, se ishin sa fillonte pluralizmi, po ishin 10 herë më dinjitoze se sa zgjedhjet e këtij maskarallëku të rilindjes. Prandaj thojeni përfundimisht masakër dhe mos u trëmni në këtë drejtim. Se sa më shumë të jeni tolerant me këtë qeverisje, aq më shumë do jetë brenda shtëpive tuaja. Zoti Vasili, nëse unë nuk e quaj masakër, nëse po më drejtoheshit mua, është se sigurisht... Ishte një cilësi metaforike. Do duhet, patjetër, pra e flasim parimisht. Duat ju them se ka patur edhe rinumërim për qarqet që ju keni kërkuar edhe sërish nuk ka patur ndryshim rezultati. Nuk është e vërtet. Ka pasur vetëm vendime të pjesshme kur ne kemi kërkuar rinumërim të plot, ashtu sikur se ligji kodit zgjedhor e kërkon. Unë jam i bindur që ju nuk e njihni kodin zgjedhor siç e njoh unë si hartuesi i tij në Këshillin Politik. Po, patjetër. Dhe elementet e reja që u futën në kodin zgjedhor ishte rinumërimi automatik i të gjitha qendrave të kërkuara, e para, dhe e dyta ishte 10 dispozita për përfshirjen e shtetit në zgjedhje, të cilat u futën duke forcuar kodin zgjedhor dhe në këtë mënyrë ne hoqim dorë nga qeveria tranzitore, pasi menduam që zbatimi i ligjit nuk do lejonte administratën shtetërore, qeverinë, kryeministrin e gjithë të ndërhyjnë në fushat ashtu siç ndërhyri. O për fat keq, ligji nuk u zbatua dhe ne megjithëse morëm garanci dhe nga ndërkombëtarët që duke të rregjur në qeveria tranzitore do ishte kodi zgjedhor me ndryshimet që ndodhen për garante, kjo nuk ndodh. Po ne nuk jemi fajtor se të tjerë shkeni ligjin. Ata që shkeni ligjin janë fajtor. Dhe kjo duhet të jetë shumë e qartë. E qartë. Mirë, unë duhet ju pyes në fakt edhe për diçka tjetër që pati gjatë konferencës presidentit Ilir Meta, i është shprehur se do të jetë në detyrë deri në përfundim të mandatit të tij, edhe se ndoshta në këtë lloj mënyre mund të mos njohë edhe vendimin e gjykatës kushtetuese në rast se kjo e fundit do të votonte pro shkarkimit. Çfarë mund të sjellë diçka e tillë? Përgjigjen se cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese është shumë e thjeshtë. Në rast se ju do doni të bëni një analizë objektive të fakteve. Po. Komisioni i Venecias është shprehur qartë, jo për retorika, po për veprimet presidentit kur i është kërkuar opinioni lidhur me, e keni parasysh, me dekretin për datën e zgjedhjeve. Dhe në interpretimet, sepse ka pasur 2 tentativa për shkarkimin e presidentit nga rilindja. Sepse ju dini që rilindja ka një babzit madhe për të rrëmbyer institucionin e presidentit, sepse aty ndalen aferat e mëdha dhe për kufirin detar, edhe për çështje tjera që janë vlera miliardëse. Po të vim të prapë të shkarkimit. Dhe Venecia, për dekretet, për veprimet e presidentit, nuk i ka dhënë të drejtë asnjë gram rilindjes, saqë ka detyruar ti tërheqë nismën. Po shprehur se ka një lloj tejkalimi kompetencash, po jo për ta shkarkuar. Zonjush ose zonjë. Po vendimi rilindja është tërhequr nga kjo gjë, ju vazhdoni të thoni këtë gjë. S'besoj se jeni më karikuar se rilindja vetë për këtë gjë. Jo, unë thjesht po përcjell ato që ka thënë Komisioni i Venecias. Jo, po me që më ju referoni, mbas opinioneve rilindja është tërhequr nga procedurat e shkarkimit. Është e vërtet kjo që unë po them? Po, është e vërtet. Po më pas e ka shkarkuar para 24 orësh. Po them? Jo, po them unë që kjo që po them është fare e vërtet. Mendoni tani gjykata kushtetuese do shprehet për opinionet e retorikën politike. Mund të ndodhë kjo?
Mund të ndodhë kjo? Si mund ndodhë? Do ndodhë që do shkarkohet presidenti për deklaratat e veta, edhe do vazhdojë që ndrojë detyrë Edi Rama që varë banera kundër presidentit, dhe që hap fushatën e vetë elektorale e vë përballë portretin e presidentit me përballë një cop ministre, një falsifikator atje. Pa qenë i përfshirë fare. Më numëroni një deklarat ku presidenti i Republikës ka bërë fushat për një parti të caktuar politike. Në opozitë. Nuk ka asnjë edhe një. Ka folur për standard zgjedhjesh, për zgjedhje të tjera dhe për denoncim. Dhe që i pari që mori nismën për të hapur një portal ku të një mundësi komunikimi për gjithë krimet zgjedhore dhe 30 çështje vetëm ai ka çuar në për krimin zgjedhor. Sa janë hetuar nga këto 30 çështje? Ju lutem. As edhe një. Kjo duhet të shqetësoj juve. Si ka mundësi 30 denoncime të presidentit të Republikës, cilat vinë jo nga ai, po vinë nga njerëz, nga qytetarë, nga aktorë, politik, jo politik e gjitha, dhe nuk shqyrtohet asnjë. Cila është deklarata e gëbuar e presidentit të Republikës? Që nëse krimi në Elbasan paralajmëroi që në datën 9 prill dhe prokuroria kishte parashikuar të bënte dëgjimet e saj me aktorët për katës do 30 prill, 6 ditë përpara se sa zgjedhjet ishin mbas përfundimit të zgjedhjeve. Po ç'kuptim ka prokuroria? Ti parandaloj krimet apo ti hetoj e të u dalë përpara atyre? E ç'a ndodhi? Nga denoncimet e bëra nga Gazvendbardhi në 9 prill, ndodhi masakra e Elbasanit, e cila mund të parandalohet nga veprimet e prokurorisë të shpejta, të menshme, të menjëhershme. Po veprimet e policisë. Po tani ju jeni media vet. Kur dolën pamjet e të ndjerit Klodian Rasha? Dolën para pak ditësh apo s'dolën? Po çfarë tha policia e shtetit? I mbani mund që tha 24 orë të para? Po, e mbaj mund. Nxori, pra, por në duar të kësaj policie, maskarish, banditësh edhe mafiozësh, kanë qenë dhe zgjedhjet në Shqipëri. Sepse pamjet e Klodian Rashës janë edhe fotografia e sjelljes policisë në zgjedhje. Ju keni qenë vetë në terren. Edhe gazetarët e Faktit kanë qenë atje, kanë dëgjuar se si u futën, u bën si insinuata që linin revolën dorë sikur do t'i kishte rënë, do i kishte kundërvënë policisë, e të tjera turpe u fshehën provat, i mani mund se ç'a ndodhi. Rastësisht këto prova qëngan e dolën publikisht, ku shikohet se si policia vriste në mënyrën më makabre një të ri mbas shpine, që s'bënte asgjë. E kjo polici që fshete provat, kjo polici u bënte presion njerëzve, bënte ndërkohë presion sikur ruante shitblerjen e votës që t'i hapte autostradë të tërë të tjerëve. Ka publikuar vetë edhe presidenti i Republikës. Dhe ne, pamje se si janë kapur nga policia në puk që shpërndanin para. Asnjë çështje nuk u hap. Nuk u mbyll. Po shkonin dhe hapnin gjëra çështje për dikujt që do jepte 30.000 lekë vjetra apo 50.000 lekë vjetra. Po me këtë do bëjnë bullallë këto. Por unë bëj ftesë që këtij objektiviteti në ndjekjen e gjërave, pavarësisht se cila është qeveria, e ç'mundsi presioni ka, ta bëj sa më fort media shqiptare. Sepse në fund fare, po them, humbja e lirisë do të rokaske te pragu i derës i të gjithëve. Sot media do del jashtë kuvendit dhe aktiviteteve të veta, nesër do t'i shohen faturat mbyllgohen për këtë, mbyllgohen për atë dhe atë, dhe diktatura, autokracia, shtu fiton terren dora dorës dhe në një ditë do gjenden që të gjithë të vetmuar në anën e gabuar të historisë dhe do kuptojnë gjithë tërë që për shkak të një kompromisi apo një konformizmi të vogël të ditës kanë humbur sa gjëra të mëdha, të cilat pastaj mezi fitohen, e fitojnë me mundime edhe me gjëra të mëdha. Megjithatë, në fundit asnjë autokraci nuk ka jetë gjatë. 25 prilli shërbeu për ta nxjerrë në mënyrë të qartë ftyrën kriminale të kësaj qeverisje, sepse masakra elektorale, po e them prap, e zbërtheu në gjitha drejtimet dhe sot gjithë bota di që ka një qeverisje që kërkon të hyjë dhe në shtëpi njerëzve, sepse edhe ne bashkë intervistoni, ju sjeni nuk keni as konfidencialitetin e dhënave personale. As ti, as unë. Dhe këto janë dorë të një patronazhiste apo kushdo, i cili mund të bëjë ç'të dojë me këto të dhëna, ta aplikoj ku të dojë dhe t'ju ngatroj me çfarë të dojë, juve, mua dhe mijëra të tjerëve, dhe kjo ndodh për herë të parë në pluralizmin shqiptar nga një qeverisje si qeveria e Rinë. Dhe këto s'duhet harrohen kurrë. Qartë. Zoti Vasili, ka bërë Lëvizja Socialiste për Integrim një analizë për rezultatin e marrë në 25 prill? Lëvizja Socialiste për Integrim e ka të qartë se ç'ka ndodhur në 25 prill, dhe sigurisht që edhe elemente dhe hapa tjera politik patjetër do të jenë të njëpasnjëshëm, por ndërkohë ka pasur vetëm një qëndrim politik që ka qenë përfundimi deri në fund i këtij procesi, përfshirë procesin e ankimimeve, për të evidentuar edhe mënyrën e mbylljes kriminale që i bëhet gjithë këtij procesi
Dhe mbasi të përfundojë gjithçka, sigurisht do ketë patjetër një mori hapash politike të njëpasnjëshme, të cilat janë funksion të demaskimit të mëtejshëm dhe sigurisht organizimit i aksioni politik i cili sigurisht e rrëzon për tokë të gjithë farzën elektorale dhe sigurisht u jep kuptoj qytetarëve se si janë grabitur, si janë plaçkitur edhe në të drejtën e vetme bazike të tyre që është vota, sepse për pronën për tjera plaçkitja ka vazhduar dhe vazhdon në mënyrë të vazhdueshme. Do të thotë kjo se do të vijoni me denoncime për vjedhje votash, manipulim rezultati, pra fokusi do të jetë tek 25 prilli dhe pas përfundimit të këtij procesi në institucione. Patjetër çdo provë e re që sigurohet dhe që vazhdon të sigurohet, do vazhdoj të denoncohet pafund. Patjetër që të gjithë janë interesuar dhe ju jeni të interesuar të jeni me gjithë këto prova tjerë për të shuar çdo iluzion që 25 prill nuk ka fituar vetëm mafia, trafikantët dhe kriminalet, klientë të qeverisë, por nuk kanë votuar shqiptarët. E qartë, është diskutuar ndoshta edhe ndonjë proces zgjedhjesh të brendshme në LSI? Nuk ka pasur nevojë për diskutim zgjedhje të brendshme, ne kemi kryer zgjedhjet tona në nëndorin e vitit që shkoi, pra pak muaj më parë dhe gjithë struktura politike e LSI-së është e ngritur, e votuar dhe legjitime. Jo, kisha parasysh rezultatin e zgjedhjeve. Partia Demokratike i ka bërë zgjedhje disi të parakohshme, apo jo? Partia Demokratike është sovranë në gjitha vendimet dhe zgjedhjet e saj dhe sigurisht asnjë paralelizëm nuk mund të hiqet ndërmjet Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Okej. Kam edhe një pyetje të fundit sa i përket edhe një herë presidentit Ilir Meta. Mendoni ju se në vendimin që ka marrë kuvendi për shkarkimin e tij mund të ketë ndikuar edhe ai përplasja ose debati publik që pati kreu i shtetit me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Nuk merrem me asnjë motiv që shtyn dhe të çon përpara një proces pa ligjshëm, antikushtetues, një proces nul në tëra pikpamjet. Ka komisionin hetimor dhe nga i parlament i cili ka mbaruar funksionet e veta, dhe ju këtë prisja që ma kujtoni, po ju a kujtoj unë me shumë dashamirësi. Ky parlament ka vetëm 2 kompetenca që nga momenti që është shkrirë parlamenti për të hyrë në zgjedhjet e reja dhe është zgjedhur ndërkohë parlamenti i ri. Të mblidhet vetëm për situatat të jashtëzakonshme dhe të vazhdojë punën e tij në rast se mund të vazhdonte, në rast se vendi do ishte në luftë. Pas kësaj, ju jeni goxha të stërvitur me informacione dhe profesional në këtë ditë, e kuptoni që atje ka ndodhur thjesht dhe vetëm një komedi e shëmtuar e zezë që nuk i ka bërë gjë as presidentit, por vetëm e vetëm i ka nxirr faqen e Shqipërisë për shkak se një 100 ca dallkau treguan një faqe që Shqipëria nuk e meriton. Se Shqipëria kur dhe në ditët e saj më të vështira, edhe që në shpërgojit e pluralizmit, pra në fillimet e veta, që në vitin 91, ku nuk ka lejuar që të bastardohet parlamenti nga sharlatan të tillë. Qartë. Zoti Vasili, unë ju falenderoj shumë për komunikimin e drejtë për drejtë që patëm së bashku. Faleminderit, mirë njojë për kohën. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ne shkëputemi këtu për pak minuta publicitet.